Jeta i ka sfiduar fort që në Vegjeli 4 djemët e familje Sefe në Sovjan të Korçës, kanë betur jetim dhe jetojnë të vetëm në varfëri. Para 3 vitesh, këta fëmijë kanë humbur në natyrë, ku sëmundja u treguaj pa mëshirëshma, ndërkohë që një javë më parë, tashma ta kanë humbur edhe babajnë. Si që shëmë dhe në pamje, jetojnë në kushte ekstrema, ku çfarë bie jashtë futet brënda, ndërsa e vetmja gjë cilën ata kanë brënda kësaj dhoma, është një sobe falur nga vetë fshati. Giulio është më i vogli, vetëm 4 vjeç. Tashma i është amanet e këtre vlezrit më të rritur, Giorgino, Mario dhe Matteo, dërsa paltoja e vjetër që mban veshur është trashëgimia nga babai. Sa vjeç jeti, Giulio? 4. Me kë jeton ti? 8. Soba me dru dhe një divan të falur nga fshati kanë shpëtuar nga i ftohti këto ditë dimri, por magja dhe dollapi bukës janë bosh. Vaktin e ditës u asjellin banorët e fshatit. Kush mundet i sjell? Pafuqia i bën edhe fëmijët të shpërthejnë në lot, kur atë që u andjen zemra nuk e thon dot me fjalë, jo vetëm për varfrinë ekstreme, por edhe për të ardhmen e pasigurt. Çfarë kërkon ti? Ndihmim. Rasti është i njohur për shërbimin social në Korçë, por përveç konstatimit duket se asgjë nuk është bërë. Pamundësia ekonomike e ka bërë të dorëzohet edhe hallën e fëmijëve. Ajo bën thirrje për ndihmë për të rikthyer shpresën në sytë e katër nipërve. Kush ka mundësi të vejë dorë në zemër për këta fëmijë, për këta jetim? Thirrja shkon për të gjithë. Institucionet të shtetit, organizata bamirësie dhe qytetarë të thjeshtë, më shumë solidaritet për t'i tharë lotët në sytë e Giulios jetim 4 vjeçar.